Ç'është kultura? Ç'kuptojmë me këtë fjalë? Çfarë përfshin kultura? A është e pranishme në jetën e gjithsekujt? Pikë së pari, kultura është një diversitet vlerash, traditash, mënyrë jetese, veshje, se si zhvillohen festat në për qytete apo vende të ndryshme. Pra, kultura është ajo e cila i referohet gjithë mënyrës së jetesës së anëtarëve të një shoqërie. Kultura e Shqipërisë është një term ku mishëron elementet artistik, të gatimit, të muzikës, politikës dhe sociales. Kjo kulturë u rrit nga kultura ilire, me bindjet pagane në mënyrë specifike të jetës në zonat e pëlzuara të Evropës jugore të largët. Por gjithimin e për kulturën në zonë rurale, çdo bashkësi rurale krijon kulturën e vetë gjatë shekujve. Kjo kulturë nuk është gjë tjetër veç se kujtesa kolektive e bashkisë fshatare. Në një shoqëri rurale kemi ruajtje të një kulture tradicionale. Shumë vite më parë, rreth 25 vite, le të themi, personat të cilët jetonin në një bashki fshatare mund të ruanin shumë mirë kulturat të zonës së tyre, pasi ato nuk kanë pasur një ndërthurje të mirëfillt me qytetet apo vendet e tjera. Duke kaluar vitet, shohim që në çdo zonë rurale mund të themi që kemi një kulturë të mirëfillt. Nëse dikush nga qyteti do të shkonte në fshat për të jetuar në një periudhë të shkurtër apo të gjatë, do t'i duhej të mësonte me mënyrën e jetesës së tyre. Ose nëse një turist do të vizitonte një zonë rurale, aty mund t'i duke interesante, një traditë, një gatim dhe mund ta dërgonte atë në vendin ku ai jeton. Transmetimi i kulturës tradicionale fshatare ka patur një funksion social të caktuar. Një karakteristikë e kulturës tradicionale fshatare është se ajo ka një përmbajtje mjaft të pasur. Për shekuj, ajo duhet të transmetohet me gojë ose me paraqitje praktike. Në kulturën rurale mund të shprehim një vepër, një përrallë, një fjalë të urtë, një mënyrë veshje e cila transmetohet brez pas brezi. Nëse do më pyesni mua, do të thoja që kemi një kulturë të ndërthur edhe në zonat rurale. E vërtet kjo, pasi vite më parë, kishim të bënim me një familje të madhe, ndërsa sot shohim që kemi të bëjmë me familje të vogla. Ajo që mund të them që s'ka ndryshuar shumë janë traditat, gatimet dhe festat. Mund të themi që në mënyrën e veshjes kemi ndryshime pasi dim se në zonat rurale të Tiranës të moshuarat dhe nuset e visheshin me dimiq, dhe nëse ditët e sotme do të vizitonim këto fshatra, do të shohim që veshja ka ndryshuar. Por përsëri është mbrojtur ajo kulturë e vendit e zonës dhe do të vazhdoj të trashëgohet brez pas brezi. Është mirë që çdo zonë rurale apo qofë dhe në qytet t'i ruaj sa më mirë kulturat e vendit të tij.